Ismail Qemali, cilësohet si një nga figurat më madhore jo vetëm të shekullit 20, por edhe të popullit dhe kombit shqiptar. Prandaj, historian dhe studiues në këtë 100 vjetor të ndarjes së tij nga jeta, sollën këndvështrimet e tyre në konferencën Ismail Qemal Vlora dhe elita politike shqiptare në procesin e shtetë ndërtimit. Historianët referuan për rolin që Ismail Qemali ka dhënë në shpalljen e pavarësisë së shtetit shqiptar, pa harruar përpjekjet e tij për kufijt, zhvillimin ekonomik dhe arsimor e kulturor në vend. Në momentin kur Ismail Qemali dhe pjesa tjetër e elitës avancuar shqiptare kuptoi që e ardhmja e kombit shqiptar dhe të tjerëve që ishin pjesë e perandorisë osmane dhe po luftonin për identitet, për shlirim, për parim, ishte e pamundur bërën brenda kuadrit perandorisë, atëherë ai të gjitha energjitë i hodhi për shkëputjen e shqiptarëve nga kjo perandori dhe për krijimin e shtetit të tyre të pavarur. Siç ka thënë Syria Vlora, kush e ri, rival politik i tij, ndoshta i preferuari i Vjenës për të kryer aktin e madh të pavarësisë që e realizoi Ismail Qemali, ishte i vetmi që mund ta bënte këtë Ismail Qemali. Jo me ditë, po me orë, nëse do të vonohej shpallja e pavarësisë, kur në Londër kishte filluar konferenca ambasadorëve të diskutonte për të ardhmen e Shqipërisë, ne mund të mos ekzistonim sot edhe shtet. U bën përpjekje para Ismail Qemalit për të mbledhur elitën politike shqiptare. E bëri Syria Bej Vlora, kushëriri i tij, njëri që kishte një mbështetje absolute nga Austro-Hungaria. Erdhi në Vlorë, erdhi në Durrës, por nuk e realizoi dot. Këtë gjë e realizoi Ismail Qemali. Por a mundi të drejtonte qeverinë kombëtare shqiptare si duhet? Unë po të them jo. Jo për fat Ismail Qemalit, pa ajo që e dëmtoi më shumë. Autoritetin kombëtar të qeverisë së Vlorës, jo për fej të Ismail Qemalit, ishte krimi i pleqësisë së Shqipërisë së Mesme nga Esat Pash Toptani. Dhe ai e krijoi në datën 12 tetor, dy ditë para se të vinte KNK-ja në Vlorë, për t'treguar ndërkombëtarëve që në Shqipëri nuk ka vetëm qeveri, por ka disa qeveri. Kjo që dha alibia kryesore që u përdor në mbledhjet e KNK-s për të mos e njohur një alibia e dytë për të mos e njohur qeverinë e Vlorës si qeveri kombëtare. Pa përsërishim ne shqiptarët që dëmtuam këtë çështje. Se nëse do të ishte njohur, u mendoj se dhe shtet formimi shqiptar ndoshta do të kishte ecur në shtigje të ndryshme. Konferenca për të përkujtuar Ismail Qemalin në 100 vjetorin e tij të ndarjes nga jeta u zhvillua në sallën Alex Buda të Akademisë së Shkencave.